Ky emision mundësohet nga ETC, Shell, Heps, Rent-A-Car Prishtina, Optika Roka, Shar Travel, Fati Im, Hotel Amazona, Mobileria HD Design, Endriti EEA. Po, po, 31 vetura luksoze, Dacia Logan. Shpërblimi më i madh për konsumator nga ETC, lideri shërbimit dhe tregtimit në vend. Rreth 700.000 euro, buxheti dedikuar për shpërblime. Përveç veturave, ju presin edhe shpërblime tjera si 88 smartphone dhe 120 set pjata. Çdo muaj, 650 gift card. Blej nga brendet pjesëmarrëse dhe bëu fitues potencial. Fillon nga data 19 prill. Më shumë blerje, më shumë mundësi. ETC. Performansa dhe efikasiteti ynë më i lartë, sepse ka shumë rëndësi me çka e mbush. Mbush e ndjenjën. Shell V-Power. Pula çdo ditë fresh, çdo ditë marinim, gatim pjekje. Erzat, sosat, buka fresh. Nëse i kombinon perfekt, shia si cizat i qetë. Provoni pulën ma fresh e ma qishme në Habs. Habs Fried Chicken. Udhëtosh do të thotë jetosh. Është Shar Travel, adresa e vetme për udhëtimet tona më të bukura dhe ofertat më të mira. Kosovë, Zvicër, Kosovë. Nisje 5 herë në javë nga të gjitha qytetet e Kosovës dhe anasjelltas. Shpejt, sigur dhe këndshëm me Shar Travel. Fati Im ishte zgjedhja ime për të përcjellur shtatë zanin me profesionalizëm, dashuri e dedikim. Që nga javët e para e deri tek dita kur ndodhi mrekullia. Lindja, e zërit të ëmbël që plotëson mozaikun e jetës. Aty, ku mrekullia fillon. Spitali Fati Im. Nëse po kërkoni një vend me ambient të këndshëm, ku mund të keni pushim të rehatshëm e shplodhës, ku mund të shijoni ushqime fantastike, kuzhinë tradicionale e kuzhinë moderne, një vend ku mund të keni takime tuaja të biznesit apo ahengje tuaja familjare. Gjithçka kombinuar me mikpritjen e shërbimin e ngrohtë të Hotel Amazona, vendi kujtimeve të paharruara. Endriti EEA është kompani ndërtimore investuese nga investitori vetëm Afrim Sejdiu. Gjendet në pjesën e qytetit të ri të Ferizaj, duke përfshirë banesa prej 60 metra katror deri 140 metra katror të projektuara me koncept të hapur. Endriti EEA. Jetë e ndritur. Hami ku ma dje pa të kalëgjuvesh asë që mbete. Apo rehëm? Kur dush. A? Hajde. Me prej, po thë.
Përshëndetje për krejt mes të Kosova tjetër, së djene me muen dritën, edhe këna me shku në fshatin Brus. Brusa shkon me komunë të Lipionit, që shëna punisën për Lipianit, të këshu Roma po mujna me dzitë, së puna i gjena së Google Mapi. Po, për Brusën, këna dëgju që është një fshat i formun prej 2-3 vlaznive, nuk pedim sakt, mirë po në Brusë janë krejt me mbjemrin Goshi, po e veçanta është që i takojnë dy besime, musliman dhe katolik. Jënë një familje, jënë një fis, me një mbjemër, po me dy besime. Sot këna me shku edhe me po se që shpojetojnë ata, a u shpras katuni, a u bëshatis, apo ka halë njerë që po vanojnë në fshatin Brusë, e falemderojmë atë kadetin 07 që përna bëm pak zhurmë, edhe shkojmë në Brusë e shohim sepse këna dëgju që si fshat mirën me thëngjel. Që që hajdi me mua edhe me Valin edhe këqyrëm se qa ka në Brusë, po fillimisht po dojmë me i falemderu sponsorat tonë të janis prej veturën e këna marrë të Prishtina rëndët ka, e falemderojmë Hepsin, Shellin, ETC-n, Optika Roka, Spitalin Fati M, Endriti EEA, Villa Deluxe, Mobileria HD Design, Shar Travel, edhe anë këna Lona i njova, Lana Hamed edhe anë i kësh. Edhe kësh, edhe, Endritin e EEA e përmenëm, edhe nuk e di anë Hamed në i kësh tjetër, po që anë Hamed, i thëvina prapë, hajdi me neve. Po hina pak në shell, me i dhon pak me pi këti kingit që këna marrë të Prishtina rëndë ka, se duhet me i dhon me pi, se ka s'ka më naqu, ka s'po naqon, me po zgoj, me kalzu kisha ato hek pi neve, zdi që kalzën, më shë plot qëtu, plot. Hajdi në shell për produktet, për derivatet ma cilësore, post derivatet, keni edhe produktet tjera për vetura, qka du që nevojitët, po i keni edhe marketin, restoranin, ma të mirin vend, qëtë që hajdi në shell. Reni ka më nojnë pak të jetë të cëja, me marrë me pidë, shka dhe më njësë për në Brusë, Brusë, për di që fitojnë veç, e mësojnë atash, hajdi. Na veç henëm në fshatin Brusë, po para më nojë, ja këna hush pak rrugës, se fshati Brusë shkon me komunë të Lipionit, po asë një rrugë nuk për të lehet ke prej Lipionit, të më thonë kjo është në mes të rrugës Prishtin Gjilan, që që nara me hita një nga përdukatune të sërve, helluk, helluk, po merën zjerdën, po e shohim që fshati Brusë është shumë i bukur, e ka një pomi fantastike. Këty në herë, jenë marrë shumica me thënë gjellë, po pëshohëm, apo mujna me gjithë, në i kënë që halëmirët me thënë gjellë. Ka është vali shqyran pak me pomi në bukur të këti fshoti, edhe të shohëm, e kena në i kënë, e ka një shumë kejtë ka të mujna joa. Edhe të këshyron pak për veqërit fantastike ty në edhe tolerancët që kanë dërmjet vete. Vali, a ke një për të shotin Brusë në jërë? O, hera por. Që po një për të shotin Brusë, a? O. Hajde, Vali. Okay.
i qajit ku ka në tavullin. Hajde këqyro ma kena në ikon. Veç këshërë në farë bukuria. Ha? Për shëndetje! Qysh jeni, a jeni mirë? A jeni lodhë? A kena në ikon këneja jua? Kërkusë është ta? A ka në ikush, ha? E që fëmija? Na kena bëjdu gajinit edhe kena ardhë me vizitu fshatin brus. Me po qa ka këtu, qysh po jetoj njerë. Na i kosh sështu heqa. Ubo, hajde po vazhdojmë, hajde vali vazhdojmë të nalë. Heqë më stanin, hajde. A ka shpi alo, a? Ubo, hajde. Ku është aj? Është një orë. Një orë? Si që kjo? Është rruga? Që dhe 100 metra? Ubo, falmderit. Heqë më stanin. Hajde. Dina sistemin. Cëllë se. A, ishte pasmi edhe një kap të bashkat vëtorë, dhe? Op. Hajde nëllëm. Për shëndetje! Për shëndetje! A je qëshi? Kë e mirë! A je mirë? Nëllë! E ndriti pej Dugagjinit. Ahmeti Brusit. Kena ardhë me vizitu fshatin. A dhe juve. A bëni. A po na bëni pak ona që po, të është. Po, hajtë. Qësh po kalën? Po, hajtë. Mirë be, mirë, mirë. Qaj, qajin ku këtë e pi? Ko seli bre? O ti... Qësh je? A je mirë? E ndriti. Apo lodhësh? O, bo, e ke, ke, me shnet? Ke, ka pa. Mirë valoj. Hajde që tu. Hajde, hajde. A ti jo, ti përë qatë ja? Qësh je? Që? A hekëm veç cigaren? A? A hekëm cigaren. Shukë, shukë. Heke, heke. Heke, kejt. Qa është? Mirë, kejt, ti? Apo të ngon kë? A u. A? Kjo po vetë. Cili pengoni ma shumë? Hiq as ljoni. Semre? A, ju pjohë ma. Sa i ke bo? 66. 66, ja be i riko ke. Po, po. Që një vjetë këdo në vizio? Me antë reja. Me antë reja, ha? Me antë më rëndësimi bo. Ha? Me antë më rëndësimi po streja. A, po, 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 po. Jo, që ai këti punë? Valoj, që na jena të e bu një emision. E ko emrin Kosova tjetër. Edhe na për fshatrat ndryshme të Kosovës. Sa djardhërani këto brusit? Ha? Sa djardhërani brusit? Brusit, a e kur erë? Ja, kur si më kanë, unë e i Gjilanit jam. Po, kur se këm di që jo kjo vend të? Kë...
ka territor bukur shumë, se është një të atit jetuajnë peshter. Peshter, qka janë ata peshter? Shqiptar, besimit katolik. Po, a ju jeni të besimit musliman? Besimit musliman. A kejt me një mbjamër jeni këtu? Kejt jeni. A jeni kushere kejt? Vëllohet një gjoki. Një gjoki. Se na kena ni që këtu në Brust, jonë kejt një mbjamëri, edhe jonë gjysa musliman, gjysa katolik, po e qojnë mirë në mëzlejti. Mirë qojnë. Apo në kalëzëm pak... Shkemi posë vrejtje kur. Asë shkojmë me përdojës ma vinë. Vinë. Po ta është i ka zonë u shumë, po pëllësia e u shkip. Se përpora, u theshmi në përdojës ma në përkej. Që ta është i vëllohet që shpoqilojmë se u rritë. Në sopja ju ka i kanë tepru dvetë. S'ki fa. E jo halo na me shku e në tonë këtë unë veç. E qojmë mirë, so që bijat e tyne ngrëk në amorin. Po, a? Po, shazutin, po, shkuj bijat e tyne të taj. Kur nuk ka ndodhë me posë, da është një kiri posë, na i dyshka, na i mësë marveshti, a mo, që është e interesi u konë, a ju që është e vetove. Ju që është e vetove. Ja, ja, interesi tjetër është, pa të pëtë lidhin punët, interesi puna. Në shka po mirë është ti? Una, hekër, me? Agjusator jam. Hekër e punoj i e punon sa dush, po. Ku pe punon këtu, a? Vëllon shpe, ku pos në erë, ku pas punon Prishtin. Për e lash. A ma shumë e Prishtina me Gjilan, po mon? Me Gjilan. Se Lipjan, ju me Lipjan kështu, me Lipjan, po, po kërkas të lëdhë të Lipjan. Po do të me shku në Graçanic. Po. E hajte mu për Lipjan. Me shku larg, në Karo. Patëm mundësi mu registru në... Nobër. Nobër. Po, kaj kam me të arhivi e... Tu ka, ka to, se këtë kanë metë në Lipjan. Apo më kalëzëm... Se më mirë, këtë në bërta mangat. Apo më kalëzëm pak për historinë e Katunit. Shra në e, s'po di që ka më të kalëzu. Qështë të qështë e këmë gjithë. Babë e babë gjësh, që tu kanë jetu. Së t'i shka më të thonë. Na kena një që këtë Katun u formu për një tre vlaznive. Qashtu. Apo na i kalëzën që të farë historien? Po, shka të dish, shka të dish? Tre e në konë kanë orë pej Pukës, Shqipnis. Pej Pukës, po. Dë kanë orë që të në... Sifte i kanë vendos tru jetë, thujnë. Një varveni është hëndërës që ka. Po? Dajtë hajtë e sërë kanë zonë vend, dy vlaznin. Njo ka metë në Lapushnik. Njo në Lapushnik, dy këtu. Gash, shka ka të Lapushnikit. Mi po, ta të të shkip shumë se be për... Tereni i kesh, veni, së një ka boj dore, anë Lapushnik këthujnë, gash ko shumë, që është tu. Po. Se aty veni maj mirë. E, këtu thujnë i kanë vendusën për Androsit e në ordhë, që aty e pësheni ku e tërko bregi punonit, i thujnë. Po. Mirë po është koku i ujtë aty ujtë, të tash një ujtë po koku dushë, po. Se me pumpa me së burgija peqesin, të nëherë. Ka lip ku ka uj, kruje që si farvenit. Ty shko ku i ujt, hajt hajt që në tërjek. Edhe, thujni, ka rënu kolibat që tu, ku që e shpija që aty. Po. E hajt pe aty i ka shku nalt. Shekujem shpijat nalt. Po, nalt, po. Atje, unë atje ku mblinë që atje nalt. Atje ke linë. Po përshë e miron 58. 58. Po. E që atje janë besimit katolik, a? Besimit katolik. E pse rrot ju këpusht? A? Pse rrot këpusht? Po pak ma mirë, po zita. Ma mirë, po. A që nërë, do dojë shumë problem. Shumë problem. Ullë që ka posë atërë. Po. Po problem i ullës. Se për ujë ka posë dhe punore në konë. A më ullë nuk ka posë. Edhe, jo në një tri shpija bajlive të thire që ka. Që të më nërë, nuk duhe këpi që aty janë. Qështu këmë një në ardhë, ta shtu me metnime, që se këmë zatit, të kanë qenë, qështë kanë ardhë, na nuk mujna me ndryshu gjendje. Po, për i vana, shako, po, qështë kini një? Këtu, saj flitë të qështë e pisëria, pun të shekullë e 16, musliman në Evropë s'ka posë. Po, Turki ka këthy. Ka posë dhe më ardhët. Në Evropë? Po, po. Ja, ja, taj ma, në nështetet, atje nuk mu me thonë në diska, po, në
rruf nuk ka pas. Po Turkia, ti mele në historijin, në cuhe, në historijan vete. Ka tonë, historijan që një historijin. Por e këta, ju një mi këthy kretë, jemi metë, jemi musliman. Ta hajta, hajta, ju në këthy. Shumica, besimin katolike, shkoku edhe pak. Shkum një une, shkum zatet. Shkoku edhe i martesa pak. Jënë martu me, në tonë me janjeve, në tonë se që atjetë në kretë borimin e jetës e këni posë me janjeve. Maro që mërë, që një janjeve. Djathë, tomël, këtë një janjeve të i qunë, këshitë atjesë, ta janjeve au kune fortë. Në dva. Ske posë të ishim tjeshtë të nëherë, gërme që një janjeve të flasë i këtë. Gërme. Që janjeve të morin. E to e me janjevë të umojtë, hajtë e kanë bo martesa, janë këthy. Dyso ashtu, mirë po na e tim, që sërinë që jem një gjoki. Edhe, s'ke për farë konfliti, për farë kur gjësë, s'na që peshë e punë sërë. Mirë, që qërë, me rëndësi shqiptari jemi. A? Me rëndësi shqiptari jemi. Po, shqiptari, qashtu. Shka honë, kushka honë ajë gjeshvishta, kushka honë, më s'ke shqiptari kisha gjamia, feja shqiptari të shqiptaria. Shqiptari jemi, rëndësi shqiptari jemi. E na për festa? Shkojmë, po më shua. Dhe vinë. Edhe vinë. Vinë. Për Bajram. Po, për Bajram, vinë. Vëllohi, qërën Ramazan, këta a besët që cigare në rësit e nuk e kallë. Nuk e kallë, no. Dëruat, na e dikim qajsoni nuk, të sajë, si besimit katalik. Mirë, po cigare në rësit e nuk e kallë. As me hongër, as me pi nuk me në rësit e. Ruën. Na e një qirurë, po e respektat. No. Se, po shka më rujtë, nësi e thamë kur gjonë, për veti, një një është një për veti. Nësi e thamë atina pse. Mirë, po e respektat. Po, dhone, e respektoj. Nështë e unë shkoj, punoj shahekëra, me pëvekëra, kom punu, peshter. Ata me orë, tri hendite re kumuna kishë, se unë i kishë katalikin, peshter. Se reke kumuna, tak, një minuatë, më nalësa. Se kur kërë thirë, rrë gjazonin, për të më nalë. Respekt është. Qashtë të dhatë të danë, kumuna, unë të takë, e respektoj. Lutje zëtët. Aty nuk i ka diskutan. Na kena ni që ju, shumica këtu jenë marë në thëngjel. Po, thëngjel mirë. 70% në thëngjel. A mirën halë? Po. Krejt. Krejt. Ku e keni atë thëngjel? A, që tuk, këmë susi. Shyqa, maraj ke ka pak. Se bëj ke i dore rruga në shumësit. Do në e lasë, s'kish ku qipun tore, u plake, u dole pension. Gjirë po blin. Dhe për labjane në kamos, e qënë. Për shumë njerë, një gjysi, aljesisi. Qënë 50 tosë, jesi 50 euro, bjen. A me maru, me maru me të mollë, marujnë do që tu jënë prengovit. Ma nalt, ha? Pak ma nalt, jënë një 2-3 mësë shpi. Ata, do, pej që e moj mërë me që të punë një mërë. A, edhe në ku punu që mërë, së njëllë. Po. Unë e ronë. E ronë, o. Dojle më janë në Zvicër, janë ata unë, unë e ku punu një 50 Zvicër. Hajte, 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 hajte. E lashat mundë. Hynan tjetër, punu isha me hekë. Hajte, qëtë në i ka një ka? Mu tome. E, që shto? Mu kofë, jo vës një gotu. A ki qaj? Po, që qaj që ti kaj? Po, që ti kaj? Qet mani qaj? E që shto, vëlloj. A pepit qajin fort, a? Po, vëlloj. Para dite, mas dite, a? Be, sa po mund, po rrim nuk ka. A s'ka rrim? Unë rrim me një plen që aty, se në unë rrim, a? E që shto, që të ty me diti pas këndë gju pak. Po, pak, më nika. Po, se i gjilonit. Po, që të pare, që të pare. E i riko ke po... Ke pos në shështë, se jo në jo. Jo, që të pare, unë e këmë ditë për këtë katëm, po e këmë ditë që omë Lipjan. Na unë nesëm për Lipjan, e kur të na qiti rruga në Graçanicë, ta është po me pas ditë ishëm njësë drejt. Ja, ja, a pse shumë njëca që të kuj jetuim, na me Gjilan kretë shumë të në Gjilan se ma opër. Po. A që tu që kjo ula, po ku shku drejt, po shku ula që ti nëllë. Po,
Vazhdo drejt, shkon për Janjevë. Për Janjevë. 8 km i ka për tukët, Janjeva. Një po të e të shkullar rruga bon, ma ne ju, të anë, mos të asfalt dhe e një peshterë. E na, tash me shku qatë jenë alta. A? Tash na pëdojnë a mi vizitu o dikën tjetër. Qatë e s'ka kërkush, ma. A s'ka kërkush, ma? 3 shpija janë qatje. Qatje? A, të ua bon. Po. A është nëjë kështë? A? A o nëjë kështë? 3 shpija, një jetoj, që kujtë të kërë, hajtë, dhe Qëtë jënë 3 shpija? Po, a ona i kushë aty? Po, po, po. A keme kërë me fërë? Banojnë, banojnë që shjot 3 shpija me banorjen. U, po. Banjeve thirën. Qështë e ka... Po, qështë thirën ata? Baljevet. Baljevet, ata jënë besimit katolik, a? Besimit katolik, po. E, qëtë e mund me shkujti? U, po. Shkujnë ti vesën pak e dhe ata? A, ban, po. Se është edhe plak një është. E, po mirë. Zefi, ajo është... Nga të leqë. Nga të leqë, të lamë po, bilo. Po, Zefi. Mirë po këtu të na, kushtet të qëtira pak për jetesë, veç, kanë jetu veç me bjektori, me frëndilë, si thote, po. Me drunë, edhe kanë i gjinja shumë tënë, janë në konja njëvë, edhe Kroaci. Kroaci, ja. Mas shumë t'i konë Kroaci, që t'i katuni. E këta nipat, a? A? Që ta nipat? Pa, djemë të djallit. Djemë të djallit. Të katër, da? Aj, po, ju një, po, Qikëzlavit, ta djallit, 3 djemë i kom, një vojtë. Zodit i rujtë. 2 i kom Gjermoni. 2 jemë binok. Një, po, shta 2 bineshën, tëri. Që? Që sa, që sa ti e këtu? Po, shumë një? Po. Jo, vëllo, ka të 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 Po? Sa i ke bo? 67. 67. Ma vjetër, a? Pak, po, kjo për shqeqeri të konë. Unë e shqeqeri në këmë. E, pak sina, e ka prejkë pak. Një mirë ku ka qojë. A? Një mirë qojë. A po ka tu? O, ti bëdha shkohë e s'këna pina. Që ti edhe kina, haj. E, që shto? A për duka gjinë këmë? A, mon men, që shi ardhë nëse këtu? Qysh i ardhë? Mirë, vëlla me kërtë kuqë, me qëllima, me kërtë kuallë. Me kërtë kuallë. E, ka i djetë? E, Koznicës. Ka i bjekët? Koznica, e ti zonin kretojt komunë, Bajrushit. O, e, ato. Super, Koznica, të labjoni. A i është në kretojt. Ula, për në vërë një 2 km në mëjtë. Me kërtë kuqë ka nërë me të mëra? Me kërtë me kuallë. Po, me... Që i bleshmi me qëllima? Me qëllima, këtë. Kus me po nuk e ka po vjetë, se të ne po i ikë po këtëje? Po, vëlla se di që ka ku është kërë të prëjshin a partizeshit. Ka sigurit qaj mentalitetu ko. Pa herë dhe të kjerë dhe të kjerë. Jo, kjerë një zëllë, mus me po ka po vjetë, qaj a sigurit që kumë se t'u i bëmbesaj, se të mlja. A i kumë fjerët me qilima, rinjë me kualë. Sikush? Në atë jem këzni. E t'ja kam putë tek. E ju morës, si ma mirë. Edhe? Qështë të vëlla, unë e që të kom natë, një këtë këtër në njën të Koznis, e ka una e në më përës. Me mësët, a? Au. Po na të rrënë e jina, a mi të këtë përës. Një motër e kom për vlotë sojnë, a? A e unë gjërë më një dekë, kallëm do të mirë, mirë në tje. Cëla ka shku e para, te a jo? Aja, aja. Si au paske lënë dhe, a? A, ma vjetër. Nuk ja vlo, a? Ja, ba dhe budalak i jenë, po, po nëjë, se nuk kohë problem për ata, po, si të na, mos, martesat, qëka ishin të qërë. Zata ka qitë gesha, a gesha ta ka qitë. Jo, jo, nuk kohë, nuk kohë, nuk kohë, po, në rrënë në rrënë që shkujnë mirë, a din, po, në kur fjollë në rrëtë, ja, ja. As knek, as azat, ja. Mëse, po, po kur arë ka jo, a din, këta ka lablak, më pitë tre vetë dhe jo morë, Tu 19 veta se disa ishë në kongë, dhe irë. Se na 5 mutra, 5 vlasi. 5 mutra, 5 vlasi. E the gjaku që shë mëllën pi 3 vete, gjatë ta gjinë këto. Që le bedirën? Ta gjinë. O, nërë, se si frejera. A, se po, mirë. A, gjinë, veç një gjallë, lele. Veç gjinë, mu ashtë, mu. Qo për pjetre? Bos, ojo, për lotë. Hajde. Për lotë, më në për sojna. Që është në mirë shumë. A shkoj me këshyrë mi ku po punon me hekër pa? Hajde, shkoj me këshyrë mi shka po bën. Ja, faleminderit shumë. Hej, kur djoz. Çaj petëm. Bol. Ja, faleminderit. Hajde, kshirum ku po punon.
Se shpim, për e dy vjetë e mira, po, po, se shpim e ku posë, shumë në e nalë. Po, a? Po, ka më në, të eshta vetë që tu, me marë u, se beti që, që, tu, e, pas një një matër të mirë. Maraklia, që tu pe kalën ditën të, a? Që tu po punon, a? Po, po, që tu punojmë. Unë vëllaj, ja, gjalli mash. Gjalli mash. Ja, kom lënë pak. A, një dhe, api një mund të heq? Po, po, që shë. Që tu pe kalën ditën të? Ditën, të në shkojmë të re, një mund të ojmë, i qojmë, gilin të era, shka ka nevojmë, mluja, veç me hekër, përgjësi hekër. Ja, tu shka s'paske, ti kjeta lejtë t'i paske. Shka kem... Ku e ke marrë zanatin, apo m'kallë zanë? Alloj, zanatin... Ku pas kry një kurs, në viti. Viti? Më mati, këta, dikon... 7-6. Të e pyqa ty t'met. Të ne pak për nëva në vërd. Si sa dus. Minjera? A? Minjera, po. Të ne na qitën për në vërdës. Ku da është më rogë dikon? Ku rogë? A? Ku rogë? Hekër. Hekër. Me hekër. Edhe vazhdojë. E spotaqore. Ku da është dika mja mojtë. Na, ku të falemderojmë shumë që na buhën e konak, na prite. Ska përse, po. Ta është po fuqë që atje nalë me shkua. Qërë, qërë ku përdojë, ku qërë. Ska atje tri shpija, tu e s'filion pëmpë më duke. Po. Tri shpija rruga është, jo asfalt, por në gurë është ekstru me në zalë. Uho. E mirë është. Atë për të kjerë e keqë kujtë. Falimin e erë shumë. Shko në të zepi. Dhe një vetura luksoze Dacia Logan, shpërblimi më i madh për konsumator nga ETC, lideri i shërbimit dhe tregtimit në vend. Rreth 700.000 euro buxheti dedikuar për shpërblime. Përveç veturave, ju presin edhe shpërblime tjera si 88 smartphone dhe 120 set pjata. Çdo muaj 650 gift card. Blej nga brendet pjesëmarrëse dhe bëu fitues potencial. Fillon nga data 19 prill. Më shumë blerje, më shumë mundësi. ETC. Është më shumë se karburant. Mban Prishtinën në lëvizje. Shell V Power. Pula çdo ditë fresh, çdo ditë marinim, gatim pjekje. Erzat, sosat, buka fresh. Nëse i kombinon perfekt, shija si në cizat i qetë. Provoni pulën ma fresh e ma të shishme në Habs. Habs Fried Chicken. Udhëtimet janë pjesa më e bukur e jetës sonë, por kur ato janë të sigurta dhe të rehatshme, kujtimet mbesin të përjetshme. Është Char Travel, adresa e vetme për udhëtimet tona më të bukura. Udhëtimet tona Zvicër-Kosovë dhe Kosovë-Zvicër kanë me qenë më të shpeshta dhe më të leta se kur. Char Travel. Fati im ishte zgjedhja ime për të përcjellur shtatë zanin me profesionalizëm, dashuri e dedikim. Që nga javët e para e deri tek dita kur ndodhi mrekullia, lindja e zërit të ëmbël që plotëson mozaikun e jetës. Aty, ku mrekullia fillon, spitali Fati Im. Nëse po kërkoni një vend me ambient të këndshëm, ku mund të keni pushim të rehatshëm e shplodhës,
ku mund të shijoni ushqime fantastike, kuzhinë tradicionale e kuzhinë moderne. Një vend ku mund të keni takimet tuaja të biznesit apo hëngjet tuaja familjare. Gjithçka kombinuar me mikpritjen e shërbimin e ngrohtë të Hotel Amazona, vendi kujtimeve të paharruara. Ndriti EEA është kompani ndërtimore investuese nga investitori vetëm Afrim Sejdiu. Gjendet në pjesën e qytetit të ri të Ferizaj, duke përfshirë banesa prej 60 metra katror deri 140 metra katror të projektuara me koncept të hapur. Ndriti EEA, jetë e ndritur. Tash këtu jena të këtu shpijat, ku na tha me ordhe dhe me i vizitu shpijat e braktisura, të përshohim një prokolic, kulic, ku është përdor për me bajtë të nxilin, përshohim shpijat e vjetra sa të bukra përdoken, edhe një bunar ku ka këtu, po hajde vizitojmë qëtu, që nga një furë. Hajde Vali, hajde shohim dhe më thonë që ku është punu thëngjili vite më parë, qësh është punu, po e shohim këtë furën ku është punu thëngjili, pëshene, edhe që këtu poshtë dhe më thonë ku është krejt zë prej thëngjilit, le dikush ku ka të punu qëtë jo, veç pak zjarën për delë, ku ka kërkush që edhe bunari këtu e që ku e po e shohim edhe do thëngjell shtu që tash na po shkojm të baci i van me pose që ka më në kaldu hajdi me mu. Na jena këtu me Bacin Ivana. Po, që dhe hem i këmba dje pa të kalëzuhesha së mbete. Pa e keni posë atë në qësini. Jam kalëzoj njoni. Po nëse këm një vesh këm përshojnë telefon do, njoni po mësini telefon, është njëtë me lisheve shua shpije, tha pëse ke full, tha kështu e vebe, tha është mësë ma hubohtin, po është zëte mësë mbjallë. Na, kena ardhë këtu me bo një emision për katunë. Për fshatin. Edhe me nga kaldhu pak ju këtu kena një që e qëni mirë, që jeni kejt me një mbjemër e jeni dy besime një gjokut. Apo nga kaldhëm pak ti. Nuk kanë hje këta gotin, nuk kanë mirë dhësht një tri familje shtë kësht. Me morë shtë, po ta mënë mirë thashtë tri familje. Jenë rrë dëmë dhe shesë dëmë në pjanë që atje dhe. Sa vjetë i ke bërë? 73 e 4 muaj. 73 e 4 muaj. Po. Goja, ma si po të punoj, ka mirë ku ka punoj. Unë punoj në dhurë dhe... Ajde të gjizua. Po, po të gjizua. Po, zotin. Seriozisht. Seriozisht. Po, pëse me full, halo ma me hi ma thell. Kështu sërën... Po, shako, gojle, na akena pa të klirë. Shën kalima, shën 6 km pa 200 m. Akena na ta nam rovës pa të klirë. Pa, fulle me rovës. Po. Unë e kam që atjerë në Karadak me... Komunë të vitinës, ata janë që vitinja ka, si përthonë, komunë e vëgëllë, dojti ka pa tjenë stubëllë të morë. Stubëllë im konë para 3 dite. Që? Si kështë të thonë, dje matë një gjokët, teloshin në shëveti kurske në posë. Për festa shkoj me vimë, herë ma shumë, herë ma pak, herë që shqillojmë, nuk shkën njëri me mush borkin, për shkën... Me mush dhamë. Tradit. A, pro. Në konë një sinqertë. Ta vi, në shkojmë,
Huxhin e kemi mo kushore të gjokit, së në bjas martesa, së kushore kemi gjokit. Me djojnë në dy temin, të vjetë atër të dyqore për a luftë, ka qenë që i kanë bëhë, të dhe vjetë ka 46 vjetë, që është i mangëtë në Labjan, në Zimgoshi. Kartë e kisha e vjenë për herë, ku kemë fjesaj, në si bashkë, vjenë rrimë shkojnë. Apo mirë një me thënë gjithë? Na e kemë depën në Kosovë, s'ko depë kërkusha, e po një depë të mundë të kështë. Që të bile kena ta djemë të mushë edhe një treni pa thosën të letër, s'ko është natyra, vrës në e kemë edhe në Kosovë, s'ko depë të qëmyri të kërkon, hesh, që është për skora. Apo në halëzëm pak për që të punën në qëmyri, që sa vjetë mirë me këtë fashënë? E morë dhe të portë e tunë, për në dimë me e prodhu, për nuk e prodhujmë, për në e blimë të gashëm. Se s'ko malët me aftushëm, e s'ja blirë me botën punu vetë e blimë, të një botë e përsi si kretë njëzë që i punojnë. E kupe të qani, e shkepim, anë e kanë Kosovën, 4 onë të Kosovës e shkepim. 4 onë? Me kumë, ba, pa. Të vonë cepëm cepë, ku ka nevojë. Jo neke, e le zonat e përte Kacaniku dhe komunat, pilot komunat që kemë pas qundë. A ke punu të vetë në thëngjëllë kërë e goni ri? Kuen zarëshit kënë? E thjesht e këna qitë në tukët, e nësit. Thjesht, shumë e thjesht, por në të një morën, në dërku e kove të lira, në bas lufte këtë shpi, që shpi në paluja në dyjet i kanë zemit, dhe që shpi në vlodë, vëgërë që shtatë lozën, në shpi e borçtu. Në pas përnu si së mëromi të një mo me shpi e si morën, në erë me ndërtim të të shtëm furë, në reqë për pizza, për gjoka, hella, skora, për nëjë qodra, me thupra, gardat të lykore, drita, lusterat të bërë. Që të borë kejtë vete kënë drejtë, a? Veshë një dy restorane, një temë kësë i këmë veshë kejtë mrena me thupra i këmë veshë. E këmë bërë dishka të cokrë që në lypë. A borën po, ato i këmë bërë së konë shpatë, për konë si keqë pak si lakësitë, në i këmë qitë një tëtë më të kamion edhe. Muri është gjithë konë. Edhe e në tonë murit është më vënë i këna bjepi një kësherin në kësh depo, ja. Po një depo më përsi të më pëllu. Shpi në alë dërë si kasorë në mojë. Ojri pasë të të më kënosh, po e kolli kejtë, ja kojti në unë. Pikë shivë s'ka rojë që të mundë. Lohë në e qitë, ja. Po, ja, përshë. Ja, të e pasë ke mire. Sve dhe pyllë, pyllëtarie. E pasë ke flatë. Po më nej, molë, është zve o sari kejtë, përshë është botë. Në gjyrë të bërë këtë. Na kur henëm, dherë atë shkrujke... Halon në kërëkje. Kur henëm, dherë shkrujke, raki shpije. Po që të prodhujem në dim për kujësijave dorëlove, bullave, bullave, këta dione... Du të mërë dhe i gjëllim më dhe jam e të kanë zënë më mirë e thimë. Hajde te kalë dhëna pak që atë. Jo, nësë me kalë zënë, e di për zdu me kalë zënë. Se mërë kështu ku këshek... Jese se pi kore për që thasë. Po ani për se për nësë të kore. Shqitet e blenë gjinja, e pi në është... Dhe të arra du më të arra zdi se a shesin veç raki fantastik, ku shumë më rakli. Të është për një godë, vëtë s'kel në të qitë drisi në zbanë këgjë, po në s'jo më alkohol gjora, si pi birë në zbanë, asë raki. Aja ko të bëjt diko shtët me fejë, jo. Alkoholi me të i kalu në gjithë fejë dhe në gjithë sistem shtetruar, në gjitha kohë në atë është ndalu me të i kalu. Êshtë me rrezikshme se droga. Në honë, nakortizmi, shme honë nakortek, se i fjallë. Narkotek. Narkotek, e. Shme honë... Që shpekallën ditën, ja, për në kalëzëni? Une për momentin, sot ka shpia, kom më ferta shumë, kom përnu dhe ditë e kom dërprej pa këta si gjuna. Lemre, le gjallin. Le gjallin, se i iri është aj. Hej! I sertë këtë ka. Ku e patëm fjoni, jo me heqë jam përshani, za shumë i mirë jam për... Pak të borë e surprizë, por është ti për shola se me... Ja, ja, pagojnë. Që në fillim... Pshht! E me për shurëm! Qua, për në ka... O, le, bëni zhurëm, bëni, sa të kënë zhurëm, mire puna, kur s'ka zhurëm, sha me të bo, tani. Të jetë vetë që të... Kue pa të më fjallim, po. Tha është në... Për veti, më pyjtë mu, shumë konin, po, familje, që jem 20 anë tonë, familje. 20?
dy shpijat që flem, Homburg, bashkë ka gjallë. E sa ma halli ka këtë katën? 5 lagje që shtu brusi i fshat i vogël. 5 lagje, po këtë gash? Këtë gash edhe brus, zyrtarisht e ko emni këtë fshat brus. Zyrtarisht të më unë letën njëftimi, kështë janë, me këmë të lipionit jemë. Kër patëm fjallin aty të puna reshjeve që ju të ato janë të tërkojës janë të unat, natyra që kleoni klimatik është vjeti bresht, vjeti bresht ose mërë zjarëmi ose ujtë ose breshni. Dyqysh po bresetin edhe, se vape modhe pa ndërprej që shurin, se muaj menë nësi muaj pifminis, që ka qenë ndë njëherë që është vape modhe, dhe që shurin ka qenë vape, në zatë ka qenë shumë. Kjo ka një të mirë që këtyne që kanë pishina, mirësorë dhe. Po thuj ja u ka cilë punë. Edhe tre mujë ditë vëllakur se kanë shkojsh me shërshore, korek edhe. Hej, hajde që ka lëdhëna pak të neve, se si po të lojnë avi që ullë, se kur ta shi e i sërtë, thoj jo si jam i sërtë, ma si si e i sërtë, qupërë. One jam i sërtë, hajde. Hajde ka lëdhëna pak rakin që shpe prodhoni. Pa e hikë. Pa ti ka të hina dodhë me shkuke. Qysh? Dodhë. Dodhë për dhe, për dhe me më dodhë, a? Dodhë për shumë. Se më në burë kështu. Hajde. Ku e ki venin që e prodhën rakim? Që e shkën dojnë. Hajde. Që? Këtë të pushat e shenë ti të më përnu me vetë. Këtë vetë i ke po? Ere. Puntorë ku ke? Që tu e prodhëni? Kje fura, kje kushinë e verore, kje është skora, këtu me tërmesh. Që kjo është heli me pjekin që e edhe ku shko. Para 3 ditë kemi honë një altë malë që du të një. Një altë malë që i s'pas nga që dhënë që ato ditë se... Oj, Valbun, po kanë qef me reklamura... Që zdo me do, largo. Ani, largo. Ta kiloni këtë lera muna janë, po mërvesh. Së më ka të zhe kjoj bashkë asje këtë lera mune në anej mërovës. Po thua anej mërovës, a? Anej mërovës, së një gjonë 50 shpinë gjitanë bashkë që shduhët kështu. Po thua? Kër lefështë, dhe? Ka jenë anak, ne anej. Hajde. Hajde të këshyrë mi ku e prodhoni. Këta vetë thënë të pomë se të pjek raki. Që, për qësë është të kemë... Kësë lavadi, ka vegle, ka zhona, qështu... Ta këte? Po. Që? O, në zatë ku ka këtu? Një në zërë që e qitë një ashtë, atje e qetujtë në zetë, këja qetujtë këta. Qëfar do që kjo? Qëfar a ki e në të vërëtë? Sa ki pas në të në kemi i ti? 5. Seriozisht për të vetë? Seriozisht këtë fanë. Fermentimin e di qka është, po? Po. E cëli metal fermentuhet që është në qendje të lëngë. Cëli metal? Po. Merkuri. Bravo, për Merkurin zhjërë gjiva. Po, ata së vosë që proces, që atë jenë kujësia të blume, si së është kujësia të orë. A kujësia i gjitha? Kujësia të egrë, të më honë të ashtë e kumë lëtë dhe pak. Shikoje, atje vlënë, fermentimi për mes që ti gypit bakëro kjo, ajo kejtë bakër është. Që e ku kalënë, ha, të ashtë ujtë e ftëtë dhe nëzhejtë, se nëzhejtë ja. Jo kjo e ofëllë, se që ki uj e qërujtë e ftëtë. Ja, ja, së është trakia. Shka o kjo? Trakia së rëgjë. A që tu, Dela, a që tu kejtë ka pak a pak pika? Po. Edhe të shpreqesi, kjo është më shumë program, program suedez. Ik me! Ajo është tjetër sanë, nuk me libri dhe kjo. Preqesi, fermentimi bëhot, se të shpërftofët ovullë, atë avullon, ovullë dhe lëte, ovullë i shëndrot në ujtë. Se ujtë është tri gjendje agregate, të lëngët, të ngurtë edhe të gastë, kër është ovë. Kër ovë. A shëtë? A shëtë? Për mi e më tonë të tamata. E ona, ku kësha konë? A për shëtë? I vetë një metal është të më honën zhiva gjendjet të lëngët. Për merkurit bëhet, për mes fermentimit dhe shëndruhet në zhivë. Hajde. A puna qënë baga dhe të qymyri? Po kemë qafë me po. Hajde. Hajde, shka lërek! Hajde. Ja s'po vjen atje. Ja, po vjen. Jo, seriozisht po vjen. Hajde shpejt. Hajde. Shka të rebekin të ja, po... Hajde se... Po ki qef të menjë... Skan qef, këta tritë po dojnë në burë. Nuk e di shka kam po tutën. Si mu konën e me altin dorë.
Kërë e pagujmë të temperaturë, së më shëfë diska. Jo, jo, për di që së më shëfë, po s'po kanë shëfë me folë. Walten, si të priti i bëksë? Ti gjizumë, së më shëfë. Hajde. Hajde. Hajde shme. Hajde shme. Hajde shme. Shqiptori jem gjithë të salamadi, hajde. Salamadi sistem, ha? Pikajt kë lafë salamadi kështë? Tërqesht. Tërqesht. Kallon turki këtu pasuja të tashme. Po thua, ha? Oh, barbarizma. Të rejzume, kur sërë një shërë një skorë. Pse pe përdurëti, bro? Po pe përdurëm se në u ka pje, ka janë nepshë dhe në gjakë. A përdo? A pe shafë. Nuk of... Lapjan, lapjan edhe... Kremi kështu marë pi lopit e konë brusë. Nuk e di. Se të kinë atë, 22 km për tonë ishtu. Po. Te atë e në Belëshje, pipë ka një stekotë ose një dy atë. Shtu lullë dilin e pas këtë mirë. A pe një vërsta për blorin, a ju vrasë të bazinë. Po, a një, a një. Ka i shi e kemë. Ka djenë, dhe mirë, në rujë qëtu, e? Qëtu e ki që myrin, a? Po, të djenë, në rujë qëtu. Se po përlojë, që shtë rëqika së folin. Si folin, po tu, a? Ja. Qëtu e ki që myrin, a? Po, që shëllë apjan këtë katastrofë. Ja, u. Kjo është defë e modhe, na fiktin e thosëve që për i shep të asbesta shenë, e shëndrojmë në përthos letës, të mund 1 kg, 2 kg, 3 kg, 5 dhe 10. Pardon. Ku për mërë një këto? E bin, do e morëm të labjani matuti që ne i ka dardona. Edhe është edhe për e mojë që t'jonë plot që mërë. Plot që mërë? Legjitim se pagujmë të atim shtetit, normal. Kemë rume, dhe për civilis ka kërgoshe. Aty është vesh me një hymi një shpje mojë, aty është me kërshin. Në salon me ketë, dhëma t'i ka dy banje nështë. E më ljume, veç me ly, po këtu du t'pore shumë shti. Sko një herë pore. Po thua, ja, në thua në kasë mirë. Mini ketë, i ka honë mini këtët me tolit për shkrin, për shkjesin për hefë. Po për shtena dhe të nërë të pi, më si le porët në të pi. Ja, ja, shfar të pi, i ka lakështia dhe. Ku pi monë? He? Ku pi monë? Më bëmë pore me posë miljorda, tri ljorda. Ma mire më shtu që ti më pëdrom, në pleje me dikon. Se më vonë. Edhe në kolt kollet, bile kështu si jetë hodrë dhe kërgash. Bile edhe në që u kollet, u kollet mirë. Njerë të, njerë. Apo na jep izë neve? Shë mëllë kjo 25 me 30, me 13. Apo na jep izë? Po veç, a ke kry? Apo na jep izë dhe njëherë? Me hecë, ha? Me hecë. Ja me ndërprej, bro. E ndërprej në dhe? Ja, me ndërprej, ja, për këta selqeni, bashkollaj që shto. Kon? Që të fërdioli. Se? Jese për lipe zë e posë së përfuj. Falënderit shumë e ka lëfësa ma mirë. Falënderit me respekt të rëzë. Hajde, voli. Hajde, unësëm. E patëm një super plak, si Ivoni, në vatë noqë. Pak humoristik, po. Plak i mirë. E ta është na të përfundojmë këtë në fshatin brus. Edhe e qka lalë shtu pak se ku ka keq. Mirë është. Na po e përfundojmë këtë në fshatin brus. E shkojmë me hongër pak dikon. Shpresoj që keni kalu mirë me neve. Në më thonë fshatin brus, keni fshat perfekt. Kejt ku shëri po me dy fe. Po thanë që e që pojna mirë. Edhe po me dhe Ivanin edhe Ametin a kaldhun që edhe Hoxha ju shkon kisha edhe priftin gjami edhe për festa. Po me e mira këtë që këta po punëshin me thënë gjell. Punë di shkat më dhe nuk mujtë me po po i po më depot. Për shkak se këtu ka njës njerës edhe me lëshu këtë ven. E hajdi shkuj me hojmë dë bukë se në ka lëshu. Ta është ardhëm në hebë se sot jena lodhë, ko gjamë brusë, kështu që po përësitëm diçka. Për shëndetje, ajni lodhë, që shëni? Apo keni zhegë? Ka pak. Ka pak, ma shëmë se dejt është jashtë. Jena unë tu, kështu që ku ma mirë se këtu me ongër. A bën një hebës beef burger gjigant. Jo. 3 chicken spinera. 2 sosa djekës, 4 keqe majoneza, edhe 2 Coca-Cola. Sot ku këshë mundu fërë, dhe me thonë pas një miro, që tu i kena? A na jep tonë, a na thyrë një me emërë. Me të që të përna lëmë, shkërës me këni
Faleminderit që i rujt zoti. Hajde shkojmë e marrëm bukë. Cëllat janë me neve qëto? Qëto dy, a? Ado, okej. Ja, së të tabën, së të tabën. Faleminderit që... Falenderojmë hepsi shumë. Edhe pos hepsit është falenderojmë edhe hotel Amazonën, ku shumë shpejt kanë shumë angrë në dorga dhe të ta. A dhe pejtë ku i kohë për mbyllën e shihëm e pizotën e rogë. Po, po, 31 vetura luksoze, Dacia Logan. Shpërblimi më i madh për konsumator nga ETC, lideri shërbimit dhe tregtimit në vend. Rreth 700.000 euro, buxheti dedikuar për shpërblime. Përveç veturave, ju presin edhe shpërblime tjera si 88 smartphone dhe 127 pjata. Çdo muaj, 650 gift card. Blej nga brendet pjesëmarrëse dhe bëu fitues potencial. Fillon nga data 19 prill. Më shumë blerje, më shumë mundësi. ETC. Performansa dhe efikasiteti ynë më i lartë, sepse ka shumë rëndësi me çka e mbush. Mbush e ndjenjën. Shell V-Power. Pula çdo ditë fresh, çdo ditë marinim, gatim pjekje. Erzat, sosat, buka fresh. Nëse i kombinon perfekt, shia si dziza ti qetë. Provoni pulën ma fresh e ma të shishme në Habs. Habs Fried Chicken. Udhëtimet janë pjesa më e bukur e jetës sonë, por kur ato janë të sigurta dhe të rehatshme, kujtimet mbesin të përjetshme. Është Char Travel, adresa e vetme për udhëtimet tona më të bukura. Udhëtimet tona Zvicër-Kosovë dhe Kosovë-Zvicër kanë me qenë më të shpeshta dhe më të leta se kur. Char Travel. Fati im ishte zgjedhja ime për të përcjellur 7 zanin me profesionalizëm, dashuri e dedikim. Që nga javët e para e deri tek dita kur ndodhi mrekullia, lindja e zërit të ëmbël që plotëson mozaikun e jetës. Aty, ku mrekullia fillon. Spitali Fati Im. Nëse po kërkoni një vend me ambient të këndshëm, ku mund të keni pushim të rehatshëm e shplodhës, ku mund të shijoni ushqime fantastike, kuzhinë tradicionale e kuzhinë moderne, një vend ku mund të keni takime tuaja të biznesit apo hëngje tuaja familjare. Gjithçka kombinuar me mikpritjen e shërbimin e ngrohtë të Hotel Amazona, vendi kujtimeve të paharruara.
Endriti EEA është kompani ndërtimore investuese nga investitori vetëm afrim Sejdiu. Gjendet në pjesën e qytetit të ri të Ferizaj, duke përfshirë banesa prej 60 metra katror deri 140 metra katror të projektuara me koncept të hapur. Endriti EEA. Jetë e ndritur.